Ajta, fantastike janë pasit. Katërkuar topin në rjetin e portierit Faton Maloku është minuta 32 dhe drita ka lënë përsi. Edhe një herë, kjo goditje Leonida Bazi nuk i dha asnjë mundësi portierit Maloku. Njeriu Leonida Bazi, cili sezonin e kaluar në ndrejtimin e trajnerit, ka luajtur në mbrojtje, me gjithatë këtë herë është